Për moshën të di, pa shumë të që ditë, je shumë i tatë. Edhe kot se koti se ke, si të për mandat. Inshallah dhe një mandat që shkon, po një që di, qysh i administrove këta detyra janë pa aftë dhe me lexue, as si nuk me dalë me fol, çfarë punë të më kërë, po çto i ke ti. Është mirë pak më lorë rëndë se një herë vjetë e kam. Se këta do drejtora i ditës marrë drejtora dhe kurse kanë vendin një në pengu. Sot, ne janë këtyne se dita këtyne, është çdo seancë fol, çdo komitet fol. Unë po kam qenë. Ta kry fjalimin po t'i pres, drejtorët se si një për një me i dhënë këto, bare me i lexojnë. I të lexojnë së kuti se pesë e pasha zotin gjysa, as e din çfarë akodi kanë, as e din, as si kanë lexuar vetë drejtorët. Po shkojmë te, në fillim te LAP-ëve, që i përmendë edhe që publike. Të darë, të soni kushtet elementare, që unë e kur ti me 200 faqe sot në fjallë, me marrë laptopin në vend aty më mësue një mikrofon ose kështu kushte unë për të pas, se s'më dalë të çdo fjalim ose çdo replik me dalë në laptop ose si e në. Po ne do kushte elementare kështu edhe s'ka problem. Në qoftë se dalin drejtorat, unë e përshkoj në vend kur presin një raportin e tyre, nëse kam pyetje për disa gjëra këtu. E di do drejtorat të CDU-s që i kjedhën mbi ligjin kryetare dhe s'guxosh edhe me ju dhonë urdhna, po pres sot. Po pres për drejtorat dhe një për një se sot i ka pynë, një herë në vjetë në raportue. Po punën një vjeçare dhe për planin e 2026 për 2 vite po planin, po planin të për një pyetje një për vite. Që po pres për drejtorat se të duhet të.